Realisht, ne gjithë jemi mësu që edukimi bëhet edhe pak përmes limiteve, që është shumë e rëndësishme në një workshop, po dhe dënimeve. Unë nga Dafina, si psikologe në këtë rast e kom mësu që ne nuk duhet të mësojmë fëmijën me termin dënim. Mirë po me kënd të qetësis. Po se jo ashpër. Dhe fa e bërë një gabim, katër herë duhet që të negocioj me të, që të ndalet. Për shumë është duke bu diçka që neve, po na pengono, apo nuk është duke bu gjonë e duhur, edhe duhet brenda katër fazave, po i quaj fazave, apo limiteve që ne të ndalim. Në rrasë nuk ndalet, ne e dërgojmë tek këndi i qetësis, si që tani po e quajmë në workshope. Dhe e veçanta e kësaj është se sa vjeç është fëmia, aq minuta duhet të qëndroj të këndi qetësis. Gjithë të cilën unë më herët nuk e kam aplikuar, mirë po dhe nuk e kam pasur si informacion. E përmenda edhe më herët që ne lexojmë vazhdimisht, ndoshta marrim edhe libra, mirë po lexojmë interpretime të ndryshme, ndërsa me njerëz të fushës, me ekspertë në këtë rast me Dafinën që jemi konsultu, realisht kjo edhe ka rezultuar suksesshme. Unë derisa i tham vajzës time Melikës, ok, e ke bë këtë gabim, për me kuptu të këtë gabim duhet me shku të këndi qetësis. Me kokën nga muri dhe ke me qëndru 2 minuta. Është 2 vjeqe, ka me qëndru 2 minuta. Dhe pas 2 minutave, Melika kërkon falje dhe rikthehet me një përqafim.